Ariel! Me prenda moi! Flander, levise, shpejt! Oh, zot! Ti e di që unë së notoj do të kaj shpejt! Ja të kësht! A nuk të duket e mrekullushme? Po, sigurisht e shumë bukur! Po, pse mos ikim tani? Ti nuk po dalësh nga frika, apo jo? Kush un? Ospak! Vetëm se më duket se aty po shka shumë lagështirë. Po, dhe më duket se së shpejti do së murem. Po, ja kam koll, madje. Mirë pra, un po i bronda. Ti do rish këtu dhe do shohësh mos vinë peshkaqena. Mirë! Po, ti shko, un po rri që... Çfarë? Peshkaqen? Ariel! Ariel, un nuk futem... Ariel, ndim! Oh, Flander... Ariel! Vërtet me do se këtu ka peshkaqen? Flander, mos u bëj kaq për kacak. Un nuk jam për kacak. Ha? Kjo është e atashme. Dua të them, më pëlqen vërtet të jetoj një emocion të till, rreziku që mund të jetë ndoshta këtu. Si e voglush e mirë, o sigurisht, kam shumë mirë, s'ka problem. Zoti man, a ke parë ndonjëherë diçka kaq të mrekullueshme në gjithë jetën tënde, Flander? E atashme! Po, çfarë është kjo? Nuk e di, por jam e sigurt që lafazani e di. Çfarë ishte kjo? A dëgjove gjë, Ariel? Po kjo ç'të jetë val? Ariel! Flander, qetësohu, të lutem. Asgjë nuk do ndodhë. Luqi keq! Flander, ti e vërtet i mam, djalosh. Jo, as pak.